Shkollën 5 numri i viktimave në Tennis sipas sulmit të dyshuar si terrorist nga një 24 vjeçar në dy stacione policie në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mësohet se viktima e 5 ishte Marinsi Randall Smith. Ai ndroi jetë për shkak të plagëve që kishte marrë gjatë sulmit të 16 korrikut. Autori i këtij krimi, 24 vjeçari Abdulaziz, u vra nga policia pas atentatave. Ndërkohë, hetimet për zbardhjen e ngjarjeve vijojnë pasi policia dyshon se sulmi në Tennis ka lidhje me një grup të brendshëm terrorist.